Studiuesit në Londër kanë anketuar më shumë se 700 prindër në lidhje me përdorimin e përditshëm të ekraneve me prekje dhe mënyrën se si fëmijët flen. Ata zbuluan se vogëlushët që i përdorin më gjatë flin më pak natën. Gjumi është i rëndësishëm për zhvillimin kognitiv, veçanërisht gjatë viteve të para të jetës. Sidoqoftë, 75% e fëmijëve kanë përdorur ekranin me prekje çdo ditë dhe për çdo shtesë të përdorimit. Fëmijët kanë fjetur gjumë afërsisht 16 minuta. Këto rezultate tregojnë se populariteti dhe aksesueshmëria e ekraneve të tilla kanë çuar në një nivel të lartë të përdorimit nga fëmijët, ndaj kjo shoqërohet me pakësim të gjumit, shpjegon autori i studimit Dr. Tim Smith. Është interesante, Dr. Smith thotë se studiuesit e mëparshëm kanë treguar që përdorimi aktiv i ekranit prekës në vend të shikimit pasiv të videos, në të vërtetë lidhet me arritjen e hershme në pikat motorike tek foshnjët.